Arbi, të përshëndes, parë se shkojmë edhe të situata atje ku ti ndodhesh, na lemi pak të një aksident, një lajmi fundit që ka ndodhur sidomos në rrugën e Elbasanit. Përshëndetje Arbër, sapo kemi marrë një njoftim të fundit nga policia e Tiranës, mësohet se rreth orës 19:05 në rrugën e Elbasanit, në afërsi të një lokali, më konkretisht tek zona që ngjitesh për në Sauk, tek zona ku përballesh dhe janë dhe varresat e dëshmorëve, janë përpjasur 4 automjete me styre, nga të cilat kanë ndodhur dhe plagosja e 3 personave që janë dërguar në spital në QSOT, ku janë nën kontrolin tek trauma ndjes, nën kontrolin e mjekve. Mësohet se policia ka ngritur një grup hetimor për hetimin e ngjarjes. Nga përplasja janë disa mjete të vogla, një Volkswagen dhe një Skoda, të cilat janë evidentuar, të cilat janë goditur me njëra tjetrën, janë të dyja në sensin e zbritjes nga Sauku në zonën e ekonomikut, të cilat ishin duke lëvizur në atë sens lëvizje.